Me siguri keni parë dhe jeni informuar dashur miq për disa produkte të cilat vinë në Kosovë nga Ed Shop. Janë bio, inovative, të përshtatshme për të gjitha moshat dhe çështje më rëndësishme, patjetër, ndikojnë pozitivisht në shëndetin tuaj, edhe për të parandaluar smundje, jo vetëm për t'i kuruar ato, apo jo. Kur ka raste të tilla, gjithmonë për ne është naci e veçantë që të flasim për to, të diskutojmë për to, që u bëjmë më të qartë se për çfarë është fjala në mënyrë që të përgatiteni, t'i merrni, t'i bëni mirë vetes tuaj. Kësaj radhe, për dy produkte që janë këtu në studion ton, është naci e ime më të vërtet që bisedën ta zhvilloj me një mikë timen. Është Mirjeta në studio. Mirjeta, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Lori. Faleminderit. Shumë naci të flasim bashkë. Naci dhe unë që jam këtu. Janë këto dy produkte nga Ed Shop për cilat ne do të flasim sot. Çfarë janë këto? Pse janë të rëndësishme këto? Atëherë, vetë rëndësia e këtyre produkteve për cilat ne jemi këtu sot, ndoshta tregohet më së miri nga fakti i që ti sa po përmende, janë bio. Dhe çfarë është më e rëndësishme dhe pse duhet t'i keni gjithë ju në duart tuaja? Sepse në shumë të në rasteve janë shëruese për sëmundje caktuara për cilët ne do të flasim avash-avash gjatë këti edicioni, dhe në rastin tjetër janë absolutisht pa efekte ansore përsa i përket gjelit natural të aloe vera. Do me thënë mund të përdoret nga 9 deri në 99 vjeç, pa asnjë farë lloj sëmundje dhe pa asnjë farë rekomandimi, thjesht ndoshta edhe për të preventuar sëmundjet që ndoshta ende janë të padetektuara në organizmin tuaj. Kështu që është arsyeja bazike sepse duhet të keni në shtëpitë juaja qoftë aloe vera me shije limoni, me shije naturale, ose me shije lule shtrydhe. Ku do t'i që fillimisht të fokusohemi në? Po. Shije naturale, është gjendur e vështirë kjo për njerëzit që... Atëherë. Me qënë se... Shije të bindhe në radhë të parë, nuk është se pëlqenë shumë nga njerëzit në masë të madhe. Do të fillonim atëherë me shijen naturale nga aloe vera. Është lloji i aloe verës nga e cila janë të prodhuara këto tre aloe vera nga kaloa me shije të ndryshme. Është Barbadensis Miller, njëra prej 300 llojeve të aloe verës që kultivohet dhe rritet dhe prodhohen gjithashtu edhe në Greqi, nga ku vijnë dhe këta produkte. E rëndësishmja e kësaj është që nëse ne marrim një shishe në duar, tashmë është bërë klishe pjesa e bio-bio, mirë po nëse ne marrim në duar, shohim dukshëm dendësin e aloe verës, gjelit të aloe verës, çudibërës, e cila gjendet brenda. Është njëra prej produkteve... Ja, mund të ashojnë edhe shikuzin, është ta me sigurit, anina. Po, lëvizin. Është njëra prej produkteve 99% bio, më e mira dhe më originalja në trek që ka për momentin. Dhe, duke pasur parasysh jetën dinamike, duke pasur parasysh smundjet e ndryshme, viruset e ndryshme, imuniteti i dobet, duke pasur parasysh smundjet kancerogjene për fat të keq, diabeti, kolesteroli, shtypja e lartë, ullët e tjere tjere, kam bërë detyrimisht që Ed Shop të vi një zgjidhje për klientët e vetë. T'ju del në shpëtim atyre në një farë mënyre, duke sjell pikërisht kaloe me luleshtrydhe original shije nga aloe dhe limoni. Edhe limoni, edhe luleshtrydhja kam po të njëjtat cilësi, po të njëjtat ndikim dhe po të njëjtin sakt. Që... Dhe mirë po janë me substanca naturale, nga limoni Qar. Dhe nga luleshtrydhja. Do doja të potencoja një fakt shumë të rëndësishëm që konsiderojmë ne si kompani, për gjithë ata që janë të interesuar për aloe vera me shije luleshtrydhe, ndalohet rreptësisht përdorimi i të njëjtës nga persona që vuaj nga diabeti. Duke pasur parasysh që tashmë luleshtrydhja ka një sasi të caktuar të sheqerit në të, kështu që mos dëmtohet duke dashur të përmirësohet, ndalohet rreptësisht nga personat me diabet të përdoret luleshtrydhja, ndërsa të tjerat i kemi në dispozicion, kështu që nuk kemi lënë pa gjë. Dhe është lehtësuar bukur shumë ndikimi i të njëjtës në organizmin e njerëzve, por gjithashtu edhe në shijen që lë pas. Doja të potencoja këtu që gjatë detektimit të sëmundjes së kancerit, e njëjta ndihmon në mënyrë ekselente ose shkëlqyer përsa i përket forcimit të imunitetit, përsa i përket rënjës së flokut, veçanërisht para dhe gjatë kimioterapive, të cilat dim që tashmë për fat keq janë shumë të rënda për gjithë ata persona që vuajnë nga e njëjta. Mirë po, gjithashtu ndikon për diabetin dhe kolesterolin, normalizon të njëjtat, duke pas parasysh që ka në vete minerale, sheqerna, duke pas parasysh që ka në vete edhe 20 nga 22 aminoacide të nevojshme në organizmin ton, kështu që është
tamam zgjidhja për gjithë ju që jeni duke na ndjekur tani dhe për gjithë ju që ndoshta keni dëgjuar dhe duke vizituar edhe dyqanet tona që me qëra fjala jemi në rrugën Abdul Frashri këtu në Prishtinë, jemi në Shqipëri me 3 pika, jemi në Muslim Shyri dhe jemi në rrugën Egnatia në Durrës dhe jemi në katin e parë hyrja Portokallin në Tek në Tiranë dhe jemi në Maqedoni normal në të tre qytetet dhe në të tre shtetet me call center dhe me dyqane. Kështu që do të ishim shumë lehtë. Shumë më bëri përshtypje se si e thua 99% bio, sepse bio. Këtë termin 100% bio, jemi mësuar të dëgjojmë shumë shpesh ndonjëherë aty këtu kur zbën fare të përdoret, por e thuani me precizitet 99% bio dhe mënyra se si e shpjegoni rëndësinë e kësaj për organizmin e njeriu do bën ta quash pije magjike në fakt. Magjike dhe çudi bërë se quhet nga doktor, nga institutet e ndryshme. Biles, për qenë sa më transparent me gjithë ju, me gjithë klientët tanë, me gjithë ata të cilët kanë nevojë, ne kemi pasur edhe në pikat tona të dyqaneve, kemi pasur edhe degustimin e të njëjtave. Edhe ka pasur dhe oferta nga më të ndryshmet, në mënyrë që e blen një tjetrën e kefalas vetëm e vetëm që shërbej për mirësinë e shëndetit të klientëve tanë. Dhe në këtë moment që ne flasim, unë shoh që poshtë ekranit është edhe oferta që ne tashmë kemi vënë poshtë ekranit gjatë transmetimit, kështu që dy aloe vera ju porosisni me cilën do shije, e treta ju vjen falas. Kështu që 3 plus 1 do t'i keni ndoshta për 3 muaj e më tepër. Dhe kjo është rregullikja juaj që përmes telefonit nga rehatia shtëpisë të porositë produktet. Po, dhe do doja që të potencoja edhe një gjë, konsumohet me 2 lugë gjelle në mëngjes, e para në mëngjes dhe 2 lugë gjelle në mbrëmje. Domethënë, e para të jetë me 2 lugë gjelle në mëngjes dhe e fundit të jetë në mbrëmje me 2 lugë gjelle në mbrëmje dhe gjithçka do të jetë më se shkëlqyer në trupin tuaj. Çfarë tëm tjetër Lorik? 9 deri 99 vjeç. Shumë e bukur. Por përpos aloe verës, për cilën bim natyrisht ne kemi lexuar argumentet pa numër ta shkencore, por asnjëherë nuk ka qenë më lehtë se sa sot që ta përdorim dhe të kemi benefitet e saj për shëndetin ton absolutisht. Por është edhe një gjë tjetër. Kjo meriton më tepër fjalën magjike. Thua? Mendoj se po, sepse të shfrytëzosh kërmillin për të mirën e njerëzit. Ja, u bë. U bë dhe kjo. Atëherë, do doja të kalonim tani tek pjesa e Helix Original, është njëri prej produkteve, gjithashtu 99% ose 100% më mirë thënë tek kjo pjesë e Helix Original, përsa i përket përpërjes së kapsulave. Pse kjo? Sepse është i përbër me bazë të proteinës së kërmillit. Është proteina allantoin e kërmillit, që vepron në mënyrë të magjishme përsa i përket qelizave, kyçeve, nyjeve dhe gjithçka tjetër që ju keni të dëmtuar. Është duke pasur parasysh që kërmili është i vetmja kafsh që mund të riparoj guaskën e ti me anë të kësaj proteine, ka të njëjtin veprim edhe tek koskat e njeriut. Do me dhenë, gjitha ta të cilët vuajnë nga dhimbja e njëve, dhimbja e kyqeve, artriti, osteroartriti dhe më e rëndësishme dhe për fatë të keqë më e shpërndarna për momenti që nga moshat e mesme e lartë janë dhimbjet nga reumatizmi. Është kjo pjesë. Për gjitha këto është shëruese. Duhet të jetë receta mjekut për këtë? Jo, nuk është receta e mjekut as pak e nevojshme, për vetë faktin që formula e Helix Original tashmë është e patentuar edhe në Europë. Dhe sillet në mënyrë të bindshme, në mënyrë origjinale dhe çfarë është më e rëndësishme këtu dhe kam përshtypjen që këtë gjithë ndoshta e presin, ka klient e klient të cilët vinë në dyqan e porosisin për së dyti, për së treti, për së katri me 10 herë. Pikërisht para se ne të fillonim të vinim këtu në Radio Televizionin 21, ishin në pjesën e dyqanit për të furnizuar me pajisjet tona për ditën e sotme, erdhi një zotëri duke marrë për vete dhe për zonjën e tij dhe duke thënë fjalë miradije për sa i përket ndikimit të kapsulave, duke pasur parasysh që i kishte ndihmuar dhe ati dhe zonjës së ti. Po përgjigje në pyetjen që do ta shtroj në vijim, sepse unë personalisht një njerëz të cilët do donin më shumë qejf porosisnin Helix Original, por e di atë ndrojtjen e njerëzve, ta shohim një herë si ka ndikuar. Po, si ka ndikuar të tjerët. Po. Biles, një prej planeve tona është edhe incizimi gjithësisht ose prononcimi i gjithë atyre të cilët e kam provuar tashmë, mirë po ta thuan para të gjithme në mënyrë që të ndihmojnë edhe tek të tjerët përsa i përket ndikimit, kështu që është diçka perfekte përsa i përket një dhimbje së njëve, dhimbje së kyqeve, artritit, osteroartritit dhe dhimbjeve të reumatizmit, absolutisht pa efekte anësore. Absolutisht, në bazë 100% naturale, kapsula që di bërë se do t'i keni për një herë në ditë, për 30 ditë.
Domethënë, për një muaj me një pako, dhe ju tashmë kanë thënë që kanë vërejtur ndryshimin pas trajtimit. Shumë, gjithashtu isha prezente dhe dëshmitare edhe një rastit në dyqanin në Myslim Shyri që ishim në Tiranë. Zonja ishte ankuar bukur mirë nga këllqit e saj, nga njëjet e saj, etjere etjere, dhe thoshte që unë kam ardhur me baston këtu, dhe sot po vi pa baston. E kupton? Kishte shumë përmirësime, të avashta, normal, sepse nuk kemi askush shkopin magjik që t'ja bëjmë pam dhe u kry gjithë shka, u bëra u shëndosha etjere etjere. Një cia ashtu shkon. Po avash avash, qinë që bëhet dash, këshu thonë, apo jo, dhe avash avash dhe së mundje do të nga dalësor, mirë po pa durim, pa kohën e caktuar, pa efektin e caktuar që do të duhej në basë një kohë e caktuar të përdore, nuk do të kishtë ndoshta mundësi. Kështu që është Helix original nga Lantoina e Kërmilit, një zgjidhje perfekte për gjithë këto që ne sa po përmëndëm. E mrekullueshme për ta menduar se si njeri u arrin të bëgjerat të tila, ma gjepsëse, ma gjike, qudi bërse, janë fjalet më të vërtet që po përmenden me vend këtu, së të mos të aloe vera, Helix Original. Mirjeta, për posë nëse duhet të thuash edhe diçka për të shtuar nga këto që i the deri me tani të vlerat e këtyre dy produkteve, mund t'i thuash. Oke, atërë nuk do të leja diçka tjetër, gjërat bazike ose kryesore janë përmëndur këtu, ne vazhdimisht do t'jemi ndërsa së bashku javë pas jave, dhe gjëja më rëndësishme është që shëndeti juaj të jetë në ratë të parë, dhe ku ka më mirë se sa të mos shpenzoni shumë, dhe të jeni të trajtuar pa tretmane të kushtueshme, me gjëra naturale, pa efekte anësore, dhe mbi gjitha të me bazë 100% naturale. Dhe do të doja edhe njëherë të potencoja, numrat i keni në ekran, mund të kërkoni në të tre shtetet për momentin ku neve në shihni, në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni, përsa i përket ofertës që ne kemi për momentin që jemi duke u transmituar, dy aloe vera e treta falas dhe dy Helix e treta falas. E mrekullueshme. Shumë faleminderit që erdhe, kënaqësi për mua që ta zhvillojmë këtë bisedë së bashku, sidomos kur është në benefit të gjithë qytetarëve. Faleminderit shumë, Lorik. Suksese edhe ti. Edshop, ju keni mundësi t'i merrni këto produkte natyrisht, besoj se do t'ju pëlqejnë.